Todor, mirëmëngjes. Si paraqitet situata kryesisht në zonat e përmbytura? Mirëmëngjes, Esmeralda. Atëherë duhet të themi që ka pasur edhe ditën e sotme një tjetër tërheqje të ujit, një lajm i mirë ky për banorët e nën Shkodrës. Pas krave të mi, disa ditë më parë, pedonalja tek mola, tek ura e vjetër e bunës në Shkodër, në hyrje të qytetit, ka qenë e përmbytur. Ndërsa tashmë, siç duket, tërheqja e bunës ka sjellë normalitetin në këtë zonë dhe po vjen sërish frekuentimi i saj nga qytetarët për të bërë shëtitjen e mëngjesit. Edhe në zonat e përmbytura, duhet të themi që ka pasur një tërheqje të ujit dhe ulje të nivelit, duke bërë kështu dhe largimin edhe nga ato banese të cilët kanë pas prani ujë mbrenda. Gjithashtu duhet të themi që ka pasur një rënje të nivelit edhe në rrugën hyrëse të fshatit Obot. Përsërisht kjo rrugë mbetet e pakalueshme për mjetet e ushtrisë dhe e vetmja mënyrë kalimi në drejtim të këtyre zonave bëhet nëpërmjet varkave të ushtrisë. Ndërsa duhet të themi që problematikat në këtë zonë me uljen e ndjeshme të temperaturave kanë qenë të shumta, pasi duhet të thënë që në momentet e caktuara për shkak të erës, por dhe ujit të pranishëm në këtë zonë ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike. E një gjë e tillë ka ndodhur ditën e ndjeshme në fshatin Obot, që nga ora 9 e mëngjesit, i gjithë fshati nuk ka pasur energji elektrike, duke rritur kështu problematikën. Energjia është thyer vetëm në orët e pasdites. Fatmirësisht duhet të thënë pasi është edhe momenti ku temperaturat ulen ndjeshëm. Gjithashtu problematik është shfaqur sa i takon gjetjes së lëndës drusore për të ngrohur në mungesë të energjisë elektrike, e cila është lagur nga uji, por dhe ndoshta nuk është siguruar dhe rezervat janë drejt fundit për shkak se kanë kaluar më shumë se 40 ditë që këta banorë kanë praninë e shtuar të ujit në tokat e tyre bujqësore. Gjithashtu duhet të themi që vijon të mos ketë furnizim me ujë të pishëm për gjithë zonën e përmbytur për shkak të nivelit shumë të lartë të ujit dhe e vetmja mënyrë që po kryhet furnizimi në këto zona është nëpërmjet boteve që po sigurohen nga Bashkia e Shkodrës. Të vetme ndihma ushqimore për familjet që ndodhen në ujë, duhet të themi kanë ardhur vetëm në fundjavë, një sasi e pakët, duhet të thënë, duke pasur parasysh dhe numrin e gjatë të ditëve që këto persona ndodhen nën pushtetin e ujit. Ndërsa edhe në Dajç, pasi ishim deri tani të fokusuar në zonën e Obotit, edhe në Dajç ka pasur rënje të nivelit të ujit dhe një largim të pjeshëm të tij nga tokat bujqësore, ndërsa sërish vjen të jetë bllokuar rruga që lidh Shirçin me Derraxhatin, si dhe po vjen furnizimi me ujë të pishëm nëpërmjet boteve nga ana Bashkisë së Shkodrës. Faleminderit Teodor për këtë informacion të detajuar.